Edhepse paketa e re fiskale ende nuk është miratuar, ajo ka gjetur zbatim në qytetin e Vlorës, ku të gjitha çmimet e paketave të cigareve janë rritur deri në 50 lek. Të gjitha njësit që ofrojnë këtë produkt, kanë bërë me dije se kjo ka ardhë pas ngritjes që kanë kryer tregtarët e shumicës, të cilët nuk kanë pritur as pak, por kanë bërë realitet atë ligj që ende nuk është miratuar. Paketa e re fiskale parashikon që cigaret të rriten me 20 lek, por me sa duket, muaj janar do të gjejmë rritje shumë herë më të larta paketat e cigareve në qytetin e Vlorës, ndërkohë që dëshmimi i karburantit ka pësuar rritje. E më thanë shëritur më thamë dhe zdu të marë, si tek shumica dhe te pakica. Unë për shumë e merja paketën me 1420 me shumis, më thanë du e marë me 1700. 130 lek. Sa keni marë dje? 180. 500 lek me njëherë? 500 lek me njëherë. Pa hyrë paketa fiskale në fuqi, tregtarët e kanë rritur. Kjo është një lojë që luajnë tregtarët e shumicës. Edhe pakica s'ka që bënë. Me këto rroga, me këto asistencë, me këto përkraje sociale sot që ka popit. Abuzojnë tregtarët. Me 2500, 500 lek me njëherë. Rritja e çmimeve në mënyrë të menjëhershme dhe për më tepër pa u miratuar në parlament ligji për paketën e re fiskale është një abuzim i hapur që po kryhet në Vlorë dhe pasojat për herë janë mbi qytetarët e thjeshtë.